i kam kërkuar që prej dy vitesh tashmë kuvendit të Shqipërisë nëpërmjet raportimeve të mia vjetore që ka ardhur koha të përmirësojmë katalogun e të drejtave të njerëzit në vend dhe për ta bërë atë në linjë me kartën europiane të drejtave të njerëzit Bashkimit Evropian, pasi ai është instrumenti i cili përcakton ose trajton apo ka të drejtat e njerëzit më moderne aktualisht në fushën e të drejtave të njerëzit. Dhe në këtë aspekt do doja vërtet që të tregonim një model më të mirë. Unë e kuptoj që nëpërmjet antarësimit të Bashkimit Evropian karta do të bëhet pjesë e legjislacionit brendshëm, por asgjë s'na ndalon ne dhe për treguar një model të mirë dhe për treguar dedikimin dhe vokacionin e Republikës së Shqipërisë ndaj drejtave të njerëzit, ta miratojmë paraprakisht